Ky emision mundësohet nga Kolegji Univerzum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SBA. Kolegji Univerzum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm. Duke filluar nga 195 euro në muaj, apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë. Shikues të televizionit Duka Gjini, mirë se vini edhe sonte në këtë edicion të ri të emisionit Pak pa thënë natën e mirë. Unë jam Genta Cana dhe si çdo natë tjetër, edhe sonte jemi bashkë me ju në emisionin tani më të shikuar Pak pa thënë natën e mirë. Ashtu siç e dini, ky format ka për qëllim t'ju argëtoj, relaksoj sigurisht pas një dite të lodhshme që ju keni patur, që të shkoni të flini në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Edhe sonte në këtë emision të edicionit të ri e kemi një dyshe, e cila janë me që shumë kohë bashko, kanë raporte të mira mes vete, por nuk mungojnë as debatet mes tyre. I lidh një gjë shumë e ngushtë e ajo është kusht tjetër pas futbollit. Zonja dhe zotrin, me një vesonte në këtë studio, Navije, Jona Jeti dhe Gramoz Vokre. Mirë rama, Jona Jeti. Mirë rama, jenë të cana. Jona Jeti, gazetar sporti, moderator, ishë kolegi jeme, Gramoz Vokre, mo familjare shumë mote, jo Zvicër, jo Kosovë, Paris. Gjithë ka tjetër, që sheni djema? A i mirë? Mirë, mirë, falim derit. Falim derit për prezencën edhe kuon që e keni gjithë me qenë pjesë e Pak pa thënë natën e mirë. Në hajmë derit për shtesën. E pse ka shtë ngurë të bënë me ditë. Deri sa të shumë pak. A, deri sa të shumë edhe pak. Okej, mune me ti ka një gotë uj edhe në regull jemi pasaj. Janë shumë angazhime, intervista, puna e re, gjithçka e re, qysh po shkon gjithçka po më intereson? Po, mirë shumë. Edhe qysh po ndihesh? Mirë shumë, këmë bo një ndryshim, po mendoj pi televizionin e radio, dhe pse pjesa ma e madhe punës është prodhimi edhe i videove dhe intervistave. Edhe një ndryshimi mirë, besoj shumë pozitiv edhe për mu edhe me silë një energji të tre edhe për vetën, sepse për shumë gjatë dhe kemi punu bashk, për thuj se ma shumë se 10 vjetë, edhe kështë nevoj njëri për ndryshem, kështë që përbësit. Po të që ja plinë me dojnë në radio edhe unë, a? Me lunë krejtë ekranin të televiziv. Provej, kështë përbësit. Provej, kështë përbësit. Ka nevoj shumë gjatë kemi punu bashk, ka nevoj njëri për ndryshim. Jaku jam, jaku jam. Mësë jo me emisionin sportit jo, kështu që edhe kjo është ndryshim, kështu që edhe kjo është ndryshim shumë të matë. Unë e këmë merë në sport, po veç se këmë ndru pak metodën e punës edhe që shumë e thonë mediumin, po prapë po më ndohë me bu video sepse që është kërësura që njerëzit për ndjekin, kështu që po vese që mirë për shkanë edhe ti më shumë nga të regu mas mirë. Si pas juve, apo shkanë televizionit drejt vdekjes ashtu të athemi kushtimesht? Jo, nuk mendoj, sepse gjdo erë ka me pas të leshikus, tash formati konsumimit medial është ka ndryshua, jo është të vërtet, është fakt. Po të me marë parasysh edhe faktin e rjetëve sociali. Digitalizimi e rjetëve sociali. Me rjetë informimit. Unë mendoj që vetëm është një ndryshim të atyne që konsumojnë media, në më thonë. Okej, Gramoz, për ndryshet që ka të bukot të fundit, po e shohem si shumë shpesh në studio televizive. Po bre, në kohët të fundit. Studio sportit. Po e si po ka zhvillime në sport, natyrisht që gjithar jemi jo shumë largë, bile edhe haroj me potensu diçka jo një lejmë të ri që e ka po ashtu profesionalisht, por... Në shta vjen gjatë emisionit, në shta vjen, por... Të po të me ekskluzivitet e ki njetin me shpallus këto? Jo, ty të kom të regu, po t'alio ty se më s'las për vetë. Për ndrysha jo,
rrëth futbolit, natyresht, po i përcjellin ndeshjet, zhvillimet. Po. Si zakonisht, ju diçka. Qa është ju lidh ju dyve së bashku, kështu që kohët e fundit non-stop jeni si tandem? Pse shumë ndjeli mirë. Njëjt. Ko shumë sana përveç futbolit, po menej, ushqimi është një pjesë që na bashkon kështu jena kozën në formë marakli, edhe gurmona për me provu edhe shije të reja, edhe jo veç futbolli, po edhe komuniteti i përbashkët, po menej që është i sportit, muhabete ndryshme që e kemi përmendur edhe bashk, po vetë që 70% na lidh me sportin, jo për shembull ajo peshit fanill ose edicioni rit dresave të një ekipës ose çapo di diçka inspirume prej sportit, po do të thonë na kemi nejt edhe që disa vite kogja shpesh, do të thonë kemi një shoqni e cila fatmirësisht ka ardhur prej sportit, respektivisht prej të ndjerit Fadil Vukri, cili dim çfarë bashkëpunëtori i madh ka qenë me krejt vëzëtor të sportit edhe kështu në hambi. Nëse ju në sport janë edhe gramas, ku e këshit pa vetën, ku e këshit pa në cilën dekë? Shumë pytje me vend, nuk e kom vendua së njëre, po... Ta shta... Se di që gjithë shka lidhet me sportin, po hajde po e heqim kështu këtë pjesën. E ndështa me ndoj një biznes ose di shka t'ju. Okej, Joni? Për mu nuk e di, edhe aso nëse kom menu realisht, sepse krejt pjesën e jetës e kom kalu me sportin, nështë edhe pak vetu të ushtru edhe tash me gastari sportive. Se di, nuk e komendu, nështë adhe një tre vjetë këmë qenë dhe shkollë muzikës, nështë adhe naj synthesizer, më këshku pak. Këngëtar. Shabu, jo, këngëtar, jo, sem. Më pak ma letë, më ropa, nuk ish vrejtë, se nështë adhe jo. Eminemi shqiptar. Eminemi shqiptar, po në politik. A e këshit pa vetën, gramas a e këshit pa vetën politik. Politika është sport i ronë. Në të vërtit. Është diçka shumë kërkon angazhim. Sepse realisht politikë ka edhe në sport. Sa do që neve thojmë që nuk duhet kete, po më shumë mendoj që është sporti më politikë, po realisht politika është e futur në sport. Unë më shumë e quaj diplomaci, sepse sporti është diplomaci. A politikë bërë ja është diçka shumë e vështirë, sepse kemi u balafaqu me shumë kërkesat ndryshme, që ndë njëre nuk përpufën, edhe duhet mi dualizat se cilët premtim, se cilët angazhim. Shtu që le të lojmë politikën atje ku është, mirë është, edhe le të shfrytëzojmë sportin për me bo diplomaci, ajo është okej në regullë është. Mirë, po... Joni, ku e kish pa Gramosin? Qëfar pozitë e kështu politike që i kish ku nështa Gramos Vokret? Ministër i sportit. Ministër i sportit. E ronë është. Është e ronë. Edhe e sport i ronë, a? Sport i ronë. Shtë mirë me najtë atje ku i ki kompetensat në nëthojza ose qëka të pëlqenë, dhe më mendej që prej momentit që bëndi qëka që të pëlqenë, i është shumë në regullë, pa marë parasysh pozitën. Me po pak shtë edhe minister jashtën bënë, se i fletë 6-7 gjuhë. Po, dikon 7 gjuhë, duke që ka diplomaci, lidhjet ndryshme. Ma pak. Gjasht. Po, gjithës se lidhjet ndryshme me gjuhë mund është me gjithë edhe njerës që një. Edhe minister jashtën i kishku. I kishku, bile kish lëbu fuqishëm edhe po besoj në shtaj edhe kish pasë edhe rezultate shumë të fryqme. Mësë në politikë, hama më bëjë. Se mirë je. Gjithë se pash mangëshëm, do me thonë, nuk mund t'i kim asë njërëve të fundi që ka ndodhë në kombëtarën e Kosovës, pasi që është bërë edhe buje madhe, ka zgjuar edhe shumë polemika ndryshme, debate pesta televizive. Cili është qëndrimi ose komenti juaj për gjithë këtë katrahur që pëndodhë, do me thonë, kohët e fundit në kombëtarën e Kosovës? Po, në fakt, me një farë entuziasmi u njësë edhe si gjithë cikl tjetër po njësët, jo jemi favorit, jo imposhtim krej që ka e kemi në grupë edhe realiteti po shumë larkë. Qëndrimi jam është që, ose opinioni jam, mendoj që kemi kualitet ma shumë për me bo, por duke që gjanat edhe që nuk janë aspektin sportive për ndikojnë rjedhimisht edhe në ekipin e Kosovës edhe të klojtarë. Aja që ka ndohë që është, ko që një, të jemi një farë, seriali gjatë që ka ndodhë prej para ndeshës me Rumaninë dhe diri ndeshën me Qiprën, ka shumë gjana cilat edhe njerës të kompetent, fatkecish nuk po dalin me të regu cilat është taman e vërteta. Një komunikatë edhe po mbetë tani komplet në hije ose në fjallët njerësve
e cilë ndoshta asnjë ofër palëve këtu këtë rast, pasi po përmendim probleme më të mëdha që kanë ndodhur mes ose largimit nga ky grumbullim i tre lojtarëve dhe vendimit të federatës për këtë punë. Edhe për shembull gjëja tjetër që është, për shembull, nuk ka dalë deklaratë treneri i kombëtarës së Kosovës Franco Foda me një themi arsyetim që nuk ka përkthys. Unë besoj që më të dihet. Aty ka qenë edhe përkthysi realisht, por kjo ka qenë domethënë po federatës nuk e kanë leju trajnerin që të dalë. Kështu që nuk mundet më unë vesh tani në këtë rast me marr përgjegjësinë kapiteni Amir Ramani, i cili doli për gjithë mediat që i kanë për detyrim me i marr deklarata. Domethënë këtu ka mjegulli të madhe prej krejt palëve, në mendoj që edhe lojtarë duhet me dalë më sqaru. A duhet realisht janë edhe Gramoz, do me thonë se edhe Gramoz i le përfshihet në debat. A duhet në këtë rast që gazetarët sportit të mobilizohen dhe të kërkojnë realisht edhe çka ka ndodhë? Edhe të lumtur. Sepse edhe kjo nuk, po është e cëngume, nuk po lejohet realisht që të futen edhe gazetarët. Po shumë shpejt ata që realisht duhet me bunë është apytje, shumë shpesh edhe nuk akreditohen ose nuk mund me kon pjesë e këtë njareve ku mundet me pas një përbalje të tilë, kështu që edhe kjo hullumtimi është këgja i mbyllun hermetikisht për ata që veç jam synë kësoj punë, krejt ndoshta dëgjojnë një fjallë për dikujt edhe shkujnë në këtë pjesë, dhe nuk marin përgjigje për njerëzve kompetent ose zyrtar që ishë ndosh me marë përgjigje, dhe thonë, po buhet një farë që asim mbyllë që ti spokia së hapsir me bu hullumtimin e sakta dhe diri në fund, sëpse ti dush pa të qare në atë regullën e gazetaris, me marë edhe palin që është temi akuzume dhe palin e dëmtume në këtë rast, që është është roli, shu që është e pa mundur, dhe nuk ti përmbetësh vishme një anë. Po, Gramoz, me që edhim ke qenë për një kohë shumë gjatë edhe në Francë dhe në qytete tjera të Karadu, me thonë, me qenë ndoshta ma afer, qoftë edhe me federata të ndryshme, po një gjë e tillë, realisht, a ka ndodhë ndonjëherë? Në situatën ku neve jemi tani, edhe në federata ndryshme, do më thonë, europiane. Shiko, këtu është një problem tjetër. Qysh, unë e shoh situatën, do më thonë, këtu skandalet një pas njëshme që po ndodhin, që po e shoqërojnë kombëtarën prej 6 vite para fërsisht, nuk na bojnë ndërë as futbolit, as kombëtarës, edhe as më pak shtetit Kosovës. Do me thonë, lajmë djetë, këto ditë të fundit ka qenë në për media europiane për jashtimi lojtarëve nga kombëtarja. Që që e përkeson edhe vështirëson, do shta situatën e lojtarëve që janë kyç në ekipjet të tyre europiane. Unë mendoj që në këto momente kem nevoj mas shumë të për unitet, sepse të ke fundja është ne gjithë po lobojmë për një qëllim për bashkë që është me pas rezultate matë mira. Qasja institucionit pak është për lepër të dëshiruar, sepse u shëndru aty si një pronë private, ku është kriju një polarizim të gjithë jemi kondër ju, zëtë një gjithë jemi pro zhvillimit, por në disa momente kyqe po bëjmë gabime në hapa, që veç po i thellojmë skandalet edhe të në kohën jemi duke folë për gjëra krejtësisht dytësore edhe jo për futbol. Kjo është problemi më i madh, më thonë, edhe kjo po ndodhë në gjithdo grumbullim. Gjithdo cikl kualifikus, po kemi kësi pun që nuk e kam venin në një ambjent sportiv. Tash, unë mendoj që për momentit duhet pak si cilim më bu pak ma tolerant, pak me mbyllësy të i kalojmë këtë vështirësi, edhe natyresht të jemi sa ma unik që të të ndjekim... Po kuptuat të mbyllim sytë, në qëfar aspekte e ki Gramoz? Të mbyllim sytë në atë kuptimin që për derisa është grumbullimi, për shambull, ndodhit që ka ndodhë me më përjashtimi, deklarata, kunder deklarata, ajo, kjo, këto jënë toksike për një ambjent ku lojtartë duhet me nëzirë maksimumin. Nuk po arsvetoj as pak sjelljet e tyne, është krejtësisht normale me pas vrejtje, po pse duhet me ardhë dhejtë kësë loj skandalesh. Kjo mu më pengën pak, sepse nuk mund është ti me prit paraqitjet mira, rezultate pozitive, ku gjatë gjithë kohës shoqërohet ekipi kombëtare dhe federata me skandalet një pas njëshme. Tash, ne po jem kërkus si shikus, sepse po e shojmë që ka kualitet
është mëkat nëse këta djem e përfundojnë ciklin me Kosovën pa asnjë sukses, domethënë sukses në atë kuptimin ndonjë kualifikim pa. Ose diçka të tillë. Për këtë arsye është pak jemi brengosur pak me këtë situatë, por shpresojmë që të tejkalojmë. Po realisht edhe njerëzit në këtë rast tifozët a menoni që janë ftof ndoshta pak edhe prej çka ka ashtu ndodhur qoftë edhe me federatën, qoftë edhe brenda për brenda ekipit të kombëtarës, Joni? Entuziazmin dëshmi ash. Që nuk është shu sepse e pom që biletat janë shitë tepër shpejt, më në moment që ndal po flas për Rumanisë. Po tash ndeshja tjetër e kemi jashtë, nuk e dim punën e entuziazmit, po në opinionin që e kemi pa, sigurisht njerëzit kanë marrë një farë irritimi, kanë marrë një farë idhnimi në aspektin se që përmendë dhe Gramusi kualitet ka, por ka diçka që nuk shkën, na nuk kemi brenda me ditë saksisht, në ato mund me ditë ato strukturat udhëhecse të ekipit të Kosovës, dhe sa herë ndodhë, kjo nuk, në më thonë këto probleme, është e pashmangshme që mos më ndikua dhe në lojtarët dhe këta që në tash, në më qënë të i lytë ndeshit. Kështë që, pëse përke dashnis për Kosovën, edhe më herë kur ka pasë edhe probleme tjera, nuk është që jenë zbrazë. Në kemi pasë gjithmonë stadiumin Fadil Vokrit të mbushër, nuk ka lidhje kundërshtari, nuk ka lidhje a është mitësore apo jo, kjo entuziazëm, por që unë përsho që njerëzit, qytetarë cilët bëjnë gjithçka për me nxonat kohën për me i ble biletat sepse po blenë online, mundohë në rinë gati e krejtë dhe në fund mi u këty në këtë formë, naturisht në mëne që i ka tre rezultate futbolit, po me lujtë në atë formë që shkemi lujtë nda e Rumanisë, dhe më thonë pa gjak edhe pa shpirë, dhe më thonë luftarak, në kemi hum 5-3 nda e Anglisë, po i kishë në 3 gola në Angli, diçka që si ka bu një këmtare tjetër ose ma e fort për brenda 20 viteve. Dhe thonë, edhe nëse kishëm humbë, të pakën kemi një paracitje dinitoze edhe kujdim kapacitetin e lojtarëve. Pak unë përmuj me vrejt, ndoshta për rrjeteve sociale që ka një zbehje, ndoshta asë në televizion me po ndeshin, po krejt kam u po, dhe në thonë, mas këtyre dy ndesheve, se qysh kam e qenë edhe energjia dhe reagimi i tifozëve dhe qytetarëve të Kosovës. Paka shumë në këto probleme po na vazhdojnë tash e disa vite, por prapë, do më thonë përkundër që kemi këto gabime në hapa që tha dhe Gramosi, njerëzit e dojnë futbolin, e dojnë edhe Kosovën edhe nuk po zbrasën përkundër këtyre probleme. Do shta kare dhe koha me mendu këgja fuqishëm që me bu edhe nëj veprim pak ma rigorëz, ndoshta në ndeshët të radhës mos më mbush, jush mbush të stadiume për shkak problemeve që për në me me dojnë pa qëto të lashët që ka pëndodhën, sepse ka di qka definitivisht, edhe pëse për mundohet me umbullu disë. Po mu po më interesonë mendimi ju se qka du të ndërmeret me këta tre lojtarë që janë pezullu prej komtarës. Gramos. Por tash nuk i dim na saktësisht qka ka ndodhë, sepse ka pas akuza, kunder akuza, fotografi, pak ku nuk përshirë që shka video, tash pa e ditë saksisht cilat regula janë thy, a kam pas me u këthy me orar, a kam pas të lira, nuk përdu me periodiku. Tash nëse dikush i shkel regullat është shumë normale me pësu me një dënim. Tash, problemi këtu të na është që këtë dënim u shëndru në një linqim publik. E kjo është problematika, dhe më thonë. Sepse ti mund është me bo një dënim, po jo do mos dëshmërisht me bo kështu loj skena, loj miqit... Propagandë. Propagandë. Pasi, a ka qenë tendencioze gjithë shka do më thonë që ka ndodhë qoftë dhe shfaqe e kësaj video? Shqe qërë, na që jetojmë Prishtinë, këta nuk është tjera e parë që po dalin. Na të gjithë e dim këtë... Mu për më brengosë pëse u dashtë me pritë këtë moment pikrisht për me bo kësi veprime. Kanë dohë dhe në të kaljumën, kanë shku ndarë së mënyrë të organizumë, dy ditë para një ndeshje shumë të rëndësishme. Aty kanë qenë edhe zyrtarë të federatës. Problemet po kryonë për standarteve të dy feshta. Kjo është problemi, si pas meje, dhe më thonë, ta është dënime, lojtarje ka thyrë regullin, është okej, ndodhë në për ketë klubet e botës. Ose komptare, edhe në për komptare ndodhë.
E dim, Karim Benzema, për shembull. Por nuk ka nevojë, sidomos kur Kosova është në një situatë sportive jo të mirë, me qit benzin zjarit, do më thonë, me këso veprimesh. Tash, institucione edhe ma mirë, qka ka ndodhë, te ka ndodhë. Po, diçka po duket nga jashtë që nuk është në regullë në këtë rast. Po, si pasi, është dasht Pezullohon? Është, pra po të thamë, është pa i pas gjitha elementet, në gjitha informacionet, nga brenda është të vështirë të dalë me një vendim për fundim të. Joni? Po flasë për Arën Muriç, nuk është e raport që raportohet kënë ndodhë një gjithë t'il. Më thonë, mos me respektu mas pari, sigurisht regullat kanë qenë mëti, dhe më thonë, për dalin në kohë caktu me gjana tjera, me silë njerës gjashta hotelit e tjere tjere. E tha që regullat normal janë për të respektu, po mendoj që pak a shumë kjo bo pak me largu vëmendin prej gjanave që ka pëndodhin mërenda. Nese vërtetohet ose është, dhe më thonë, e dinë ata sak që ka ndodhë kjo gjë, në mendoj që nuk ka kur gjë të keqe me dalë edhe me u deklaru për këtë punë, po flasë për udhëhecit e federatës e njerëzit kompetent, kështu që asoj përket dënimit, ndoshta në këtë moment jo, sepse nuk i kemi luksin me humbë një dëngjë grovën që pa mërë parasysh, dhe më thonë, që ka ndodhë, ta humbim një, aja është lojtarë... është një lojtarë matë mirë në Evropë, pa diskutim, edhe ti... Mendoj që ka metoda dhe mënyra pas të ndeshje dhe... Ndosht ta që që ju përmendu, ndosht pak me imbyllë sytë, me te kalu kjo, edhe pas taj me u bodinimet, sepse palu duhet, ju nëse kishë dollë foteja, kishën thonë që federata po i lejën, me e thamë nuk është e rapari, kemi po vetë me sytonë, ndosht ta pak edhe na e mi vetë fajtohet për flasë edhe nasi popull, për edhe gazetartë, momentin që ishen në grumbullim, o në mendej që në grumbullime nuk ka gjana tila në komtarët e respektume, okej, na e mi pak ma fleksibil, por gjithës nëse në grumbullime duke me pas kujdes, ndoshta edhe kjo fillon me regull në momentin kër vjen në grumbullim me bloku hoteli, sepse nuk është veç kjo problem. Vinë aty artiste, këngëtare, gazetarë që besa me orë me bu një foto, e me nejtë 2 minuta me një ex-lojtar adin. Kjo është, masi ju lejo, kjo është si të lejohet e bënë, nuk lejohet, nuk e bënë. Unë mendoj që duhet me pas regullat cilat prej kur vinë lojtarë dhe në me ditë. Në këtë moment, sigurisht është bërë një përqamje e madhe tek lojtarët që në largu me pjesën e udhëhecisë, por edhe tek lojtarët tjerë besi që ka një energji, thëmë kështë të zëmët përshka krejta se që andohet. Unë jam pro denime, sepse mendoj që si të mos nga kjo pjesa me denime mu i më regullu, por jo në këtë fasë sepse jemi në kërkim të rezultateve. Realisht u diskutuan shumë problematika që pëndollin edhe brenda, do me thonë, qofë këmëtarës edhe federatës, po problemi kyç po më interesant, cili është problemi kryesor i gjithë kësaj? Gramos? Mungesa rezultateve. Mungesa rezultateve? Normal, futbol e luhet me fitu. Okej. Tash, fitore e mbyllë gjithat. Prej momentit që fillon... Si ku këndeshjet përfundonte me rezultat pozitiv për kombëtarën e Kosovës? Kishëm dalë me ta. A do të... Kishëm dalë me ta më në kështu, a? Kjo është pikrisht, dhe me thonë, qytetartë, edhe në të kalu në kam festu me ta. Po. Mu prapë për rikësejmë të ato që e thash disa sekunda ma heret. Më thonë, pse u dash në këtë fazë, në këtë situatë, ku jemi pas një humbje turpëruse, krejtë regull nuk e arsvetoj as pak sjeljen e këtyre lojtarve, sepse tek e fundit jenë profesionista. Por, në këtë faza, e kemë në luksin me largu një Edon Zhegrova, një Arianet Muriç, edhe një Florent Muslija. Kjo është pytje e cila duhet me ju drejtu institucionit. Institucionit s'po përgjizit, Gramos. Atëre. Na për që ata polimi mendime, du më thonë, prej ju, që keni qenë edhe shumë afer, du më thonë. Na mujna me dhonë mendime, por tek e fundit, pra po të thëmë, nëse ndeshe e shfitu, nuk këshim punë të debatu për këtë qështje, si kurse ka ndodhë në 100 herë edhe në të kalumën. Pa. Mu veç po më pengën që gjithdo herë... Sa është një gjoha e rejtë, du më thonë kja? A dhe që kam pengën, realisht me të kalzu drejten, nëse rikëthejmë në ko që ka ndodhë, gjithdo herë kur u drejtu gishti ka federata, gjithdo herë ka ndodhë një diçka e tilë, një përjashtim parandeshës me andorën, 2-3 herë e doni rasti me Rumunin,
kinse ka pasë rrahje mes Buriçit edhe Zhegrovës që nuk qëndron sepse ata dy janë miqt pan shumë miqt mirë janë. Kjo tash po më shqetëson pse po dalin këto gjëra çdo herë kur drejtohet opinioni për me marrë përgjigje për institucionin. Mirë, ta relaksojmë pak me që prej që keni hi veqa negative, keqe. Jo, së është negative. Dere zi, burë që gjithë ka puna ndodhë rrëtisht. Të pasurën realitetin. Kjo është edhe, po feks, situata aktualit cilin po kalën edhe sportin përgjësi, komtarja më saksesht. Jo, ne kom një letër me disa fjallë. Me këto fjallë kemi mandërtu një historie imaginare, ose realitet diçka t'il. Po, në qofë serë, gjatë rrugës nuk të përshtatët do një fjallë, në tekstin tonë, lirë është mund është me hekë. Me editua. Ledzoj fillemesht për publikon fjallë. Atëherë kam emërtimi, eskalimi, eskavator, elaborim, elektrik, en, element, ekstazi. Si kur jëmë pranu në punave, dhe në shumë një tekë. Qëfar blokimi, ej. Emërtimi. Së në lemu përgadit pak mëra? Ja, kjo është kështu zakon tradit e emisionit. Jo, thash neve nashta në kërsem me t'një është në paska. Ja, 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 s'ka, heq. Pytjet nuk... Muj me hek njënën, a? Po, po. Okej. Për njësë janë historie nga dalë nga dalë edhe shtini që ato fjallë t'iku në mojsh. Vesh me paske gjithë do fjallë shumë të furta. Po, këto e ki dhurat për i donit. Po, a dënë falinderit shumë. Po, shkoj me një përshëndetit të mërështë për zamërësështë. Mirë, për pëmënum, pak nështëta me qitë situatën e këmëtarës. Me eskalim, që e me eskalim. Po se po përshëtatë. Aktualisht, situata ka eskalim në këmëtarën e Kosovës në futbol, edhe për më ndryshu në gjërat në vynë një eskavator për me krypun. Duhet një elaborim shumë i madhë për gjendin aktualit që pëndodhë aty. Për me kry punë, dhynë edhe pak elektrik, pak rrimë që mi shkunë ata aty. Te prisa që ka mesin, mi qitë në N, dhe me një element të përbashkët me rikëthy atë lafdin që ka pasë këmëtarja Kosovës, ku e dim që ka pasë rezultatet jashtë zakonshme. Si do mos në Nations League, ku kemi pasë mbi 5 ndeshje pa humbje. Ti e paracitë një realitet, do me thonë s'ke story imaginare, po ke super realitet i cili po ndodhë aktualisht në komtarën e Kosovës. Bravo, Joni, shumë mirë. Falënderit shumë. Pse që s'ki nevojti për letrën me ta tregu para... Për redaktor. Shijet edhe profesionalizmit. Po, falënderit. Shumë vite. Pa. Gramosin, shkoj me një që si... Të asistaj, pa. Me shortin e championsit, jo? Të asistaj. Të parë, na, se le pak... Direkt. Me një pytje pak pikante, vesh të shojmë se qëfar pytjet ka qëllu, Gramos. Pa tre pytje. Cila është gjëja ma e quditshme që keni bërë në publik? Qenë ka shumë e spec. Nuk dhamë shumë kjo. Sko ka jala penë, gjela penë. Jala penë, jo. Ma e që ditëshme në publik. Po pësoj që ke pasë eksperienca ndryshme. Po, ato kanë qenë ma shumë kërë kam qenë i vogël, dhe më vëmë. Ti qka që po të kujtohet? Kove të fundit, së në gjithë ndeshje, blakonisht e shikoj me qetësi. Në 2-3 raste, si do mësë ndeshjet e fundit Kosovës, do më thonë, kom dalë nga vetja, që pikrisht isha dhe me nanën duke shikun edhe me të më këqyrë dhe me, wow, që akisës, thash po bëllin e rëvaz edhe fillova. Eskaljaj situatë atyre? Eskaljaj pak, po nuk zgjati shumë. S'pat nevoj për eskavatora? Jo, nuk pat nevoj. Nuk pat nevoj. Qa ta mund është me konsideru? Mirë, për i falindroj sponsorët, shkoj me pak marketing edhe këthejemi prap me mysaferet. Falindrimi veçan shkojnë për shkollën finlandese edhe kolegjin Univerzum. Shkolla finlandese nga kjo vet ka lëncuar edhe programin Impact duke hapur kështu dyrë si shkolla më e mirë në rajon për mira familje e me program tani më edhe në gjuhën Shqipe.
Gjithashtu, janë edhe çmimet super të përballueshme duke filluar nga 195 euro në muaj dhe i keni numrat e telefonit 045235650 apo edhe webfaqen e tyre që është www.shkollafinlandeze.com. Gjithashtu e keni edhe Universitetin Univerzum i cili është i fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës. Shkojmë pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë me mysafirët tanë këtu në studio. Jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar, jemi me Gramoz Vokrin këtu në studio dhe me Jona Jetën. Edhe po duam të pyet se cili ka qenë momenti më kulminant në sport sipas jush ose për jush? Për juve. Gramoz? Në sport në përgjithësi, jo. Majlinda Kelmendi medaljen e artë. Okej. Okay. Jan? Njëjtë, mendoj që çdo medalje që kena fituar në Olimpiadën diçka të jashtëzakonshme për një vend siç është Kosova edhe për Mendelijë, shpresoj që Toni Kuka është të bëni farë programi tash edhe për trenera të ri, për mënej të sporteve tjera. Që shpe pruni Toni Kuka edhe në futbol? Valla me kon Toni Kuka tja 20 veta të dera. Se jo me bindun që rezultate do me thonë kushin me qenë. Kur mi kishë rotulluaj të dera njerë, se i të kishë lënë. Me Tonin nuk besoj që e gjerë në një jashtë. Ja, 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 që farti, ata s'kishë në gudzu, heshtë Toni kishë letë me ta bashkë. S'ti kishë lënë, heshtë do me thonë, që është disiplina që na vineve. Me të vërtet është sukses të jashtë zakonshëm për një vend si Kosova, ka që vogën, me ka që vujtje, me pas medaljen e artë. Pa. E para, dhe më dhonë, ka qenë, ma e se tash u bosh prej, prej drejtonit, me në i siel medaljet e artë, po e para ka qenë... Në kam su kesh, nuk siel medaljet, realisht, edhe në kam su kesh, e vërtet, a ma e para ka qenë shumë, shumë emocionu, e vërtet. Shumë e vërtet. Mirë, Jon, qka qko nerva mas shumë ti të Gramozin? Qka të bënë mas shumë ti nervës Gramozin? A të thëmë të vërtetën, duhani. Duhani. Cigarën e pim. Po, Joni është, jo duham pers, kështu që nuk mundet me kuptu. Nuk ka, ku, nuk ka, nuk e kuptaj. I vetë një sen që kësha mujtë në qysh mja hek, me qep me mujtë mja hek, dhe më për tjera, na kemi që përmenet në fillim, debatojmë shumë shpesh, e kemi mendimet edhe senet. Joni, po, cila është kritika në shta marrë shpesh ta që e jep Gramozit, ose a gudzën mja dhonë? Po, më pa tjetër, me flejt pak ma gjatë se qotë shumë herë. E ho një farë defekti profesional. Kënë gjë herë, dhe thëmë, lej vlo për shumë. Sa mirë mi pas për në gjopile, shumë puni këshim krye dhe nja. Mu pas që unë ora 5-6 më gjezit. Jo, në kanë gjosh, zakonisht. Okej. Edhe, mu që me pi cigare me një kafe, gjithë qysh. Gjithë si. Me një zdite, do me tonë kështëm. E para. Edhe jonin me shkatru krejt, komplet. Është interesant se kur na bjen me udhëtu bashkë, dhe bëthon, e për jetën maran, se atë që atëm ka, dhe bëthon, s'ka ka ikë, pi dohanit e pi... Me mujtë, me thonë që toaj kështë ndryshu të Gramozit. Te dohanit, po. Do s'ta t'jem për ditë shtira. Po, do s'ta t'jem, po, fikë. Me të mira, me të qia, do t'mi pranu. Mirë, po t'njëtën pytje, Gramozit po e bëj, për çka çka nerva ma shumë të edhe për çka të bënë nervës Joni? Në fakt, shka nerva për një sen, por është kualitet të kjo. Realisht, për shavull, kër e fëtoj në kafe se në i sen, ma qëllë kështu, abe. Jo, s'ku mujtë se në rëdu na me kry, që të montaj, dhe na me bu që të pun, dhe na me... Shka dalë, bre, pak, ma... Jo, jo, edhe është shumë profesional, edhe shumë i përpikt, që gjithë që është një kualitet, pa dyshim. Po, disa roste, po edhe vënohet ka. Ashtë, e kom, prita që s'pëthët. I kom 20 minuta, kështë... Se normalisht, Gramozi është shumë principiel në takime. Në rarë, po, veç. Po, ju ne e ka këta. Nuk vënohet shumë. Po, pak minuta. Ta se po të bëjnë në uqë, 10 minuta. I furajive. Qëtash del bërek, e vënë e qështë. Qëtoj e në dysajnët ma... Cile është një gjë që kështë dasht me a thonë Jonit, po që kur nuk e ke thonë asë njëre, e që për herët pak këtu i a thonë në këtë emision. E nëllim dritat. Si, s'kim që më. E nëllim kamerat. A ka të diska që nuk e ke thonë, po që kështë pas dëshim i a thonë? Qëka më i me thonë dasht me këti pak në seriozitet, është një djallë shumë perspektiv në punën që e banë, sepse qëka do që të merë ndorë me punu e banë me shumë dashuri. Edhe natyrisht që jo vetëm në lëmin e sportit, po në gjdo shtres të na kem nevoj për djemë si jonë.
Lëskuqa. Shkollën e fort e ka pasioni. Fasoda kompani. I ka gjitha këto virtyte. Si do që tjetë, Joni, po të e në këtë rast, a ka diçka që kështë dosht, mi thunë, gramosit? Në këtë emision, po që nuk ja këtë tonas një herë. Një të mirë që besë e kena të dytë, është që ato dhe që kena keqë që mendojmë, ose nuk shprehemi mirë, ose qka dhe që ndodhë, ja thunë në një tjetër, me thunë qfar do forme, ose për qka dhe që ka të bëj me u kshilu me një tjetërin. Po, normal edhe mund të akon me thunë që është shumë interesant edhe vjen mirë që sportit në këtë rast ja kena po hajri në kuptimin që jemi kryu edhe shoqëni jo veç, dhe me thonë, veçën në këpo edhe matë gjërë, dhe me thonë edhe familjare mes njën i tjetërit, edhe që ato që i përmenë, dhe me thonë e këndër ta, mund pëlqenë shumë që ka saksi gjithmonë, edhe po ashtu kur mundët me të ndimu, edhe ka mundësin me bu një gjithë tilë, jo veç mu, sepse dëshmitari plët rasteve ndryshme në gjithë shka, dhe me thonë, nuk pritën, edhe pse nështa s'ka nevojhish me bu atë punë. Nale dozën pak. Qështu një me një. Nëse, në këtu shumë e ty nuk pajtona, po si të që tjetë. Nuk flasë për raste që a i di konkrete, për qka s'di nuk me më bulë. Nuk kom kompetenca për ma shumë, qështu që... Nëse, mirë është. Mëste eskalojmë edhe këtu situatëm. E diskutum pra paskena. Du me thonë, një gjë që e keni jutë përbasht, është që në këtë rastë Joni është i martuar edhe ka një djallë, një bukurësh, që e pasë me shëndet edhe fatë shumë të mirë njëtë. Gramusin e kemi të pamartuar me statusin single. Unë këtë s'kom qafulli. Kur do e ndryshësh statusin Gramës Vokri? Kur do të martohesh? Me të vërtit, shumë mirë e kene regullu këtë studio. Shumë po më pëlqenë. Po të pëlqenë, ha? Edhe komode këto ullëset. Edhe ullëset shumë komode. Një përgjigje, Gramës. Një përgjigje, sinqerisht. Kur të kismeti, që thoi? Do me thunë, alo s'ka ardhë kismeti. Êshtë një thonjë, do të mardhë kismeti për mardhë kismeti. Ka dalë ka dalë, do me thunë. A je të lëbutin këtë drejtim, Jan? Unë me lëbu nuk i kam instancat lëbuse për këtë punë. Po, besë që ka marrë kohada për këtë punë. Gramas, cilat janë kriterët që du të mi pas një femën për me qenë krateje? Kriterët? Kam një që ta shëqa. Nuk besaj shumë kriterë, unë besaj qysh e ki një kimi me personin në fjallë. A duhet pa tjetër me qenë e informume ose me dash futbolin për me qenë? Jo. Jo. Nuk mendoj që është një kriterë. Kriterë është qysh e njën vetën me atë personë, dhe më thonë. Nëse ta japa të ratin, kërë shkën të shpia, pa marë parasysh, a e dënë futbolin, a e dënë basketbolin, nuk ka fort rëndësia jo pjesë. Menoj që qaj është kriteri kryesor, dhe më thonë, a ki nëj kimi me atë personin, a e njën vetën mirë, edhe kaqë. Dhe me thonë, vajza, Gramusin e kemi single, edhe mundën i lirin. Edhe kush e ka të kry me kimin? Gjithësësi, a ka ndopë dhe njerë mes jush me kris kjo miqësia, me pas në i hidrim, ose mos me folë? Jo. Nuk ka ndodhë. Nuk ka ndodhë asë njëherë. Kjo pitje kemë poshtë, sës... Kemë një rast me një hamburger, diska. Aty së konë krizë. Jo, së konë krizë, o konë. Gramozë e ko, do me thonë, që me thonë veti, hanë veç gjatë ditës, edhe mrami nuk është të fërë që e preferen... Ushqimin. Edhe kemi qenë me një utim bashkë me edhe të një shokë i uni në Pragë, edhe tu ka lu rrugës, unë kesh ka gjahun për veti, ke ura gati dhe të gjysë. Edhe pa menu në aty, edhe me thash valoj nuk mëjmë aty utje pa ullë me hongër bëk. Edhe pëpërësitin një hamburger, Swiss hamburger, kjo është një sen që na sare e diskutujmë me dikon kërë fletë për utime e diskutujmë. Edhe i shkoni me, i shishëm, nashta na pak që i këshëm pi do gota, qatë natë i këshëm pi një 2-3 gota vena, shampon që a kemë. Edhe e hajshë shishëm që. Edhe hajshë shishëm. Në në thej regullin që një me të natës u dashtë të kënë një sës burger me fërësi. Edhe ma di ku bu nervës me ty, pëse të më thej. Jo, natën tani ka bos pak problem për shka ka din... Ta shpekim problem që për mërmenim për në mërmolli për së të burger. Mirë, ma mirë t'jeni pishmën pëse e bëtë, apo që t'ju mbes pikë? Pishmën pëse e bëtë. Edhe në një.
Nuk kam ndonjë kështu, s'kam qef. Ma përpara shkoj thon diçka ose. A ka ndonjë rast, domethën gjatë krejt karrierës tonë në gazetari janë që je bë pishpan që ke bë diçka? Po për shkakun, po kam ndodhur që kam ndodhur na realisht puna jonë është me promovu, po flasash për pjesën e sportit, me promovu edhe plot lojtar, mendoj që jo vetëm në po shumë kolegë mi në për edhe medium të tjera kanë bënë farë skautingi për shumë lojtarë që janë sot edhe në kombëtarën e Kosovës, domethënë. Tu na njoft njerëz, tu na thon çfarë është një çapo di një djalë dorë stam lun këtu lun aty edhe domethënë kanë mëri me marrë edhe ftesa. Vetëm sa domethënë që besoj se cilin gazetar e përmbush është çaj falënderimi edhe shumë thonë, mos me të harru, jo ta shkatësillësh, po mos me të harru. Për shembull, asuar shkojmë dika ose bujmë një punë të mirë, ka ndodhur për shembull dhe këmbu një histori që se harroj kur në Kaçanik, në qytetin e Kaçaniku, që ka pasur veç dy aktivitete sportive, ka pasur një shkollë futbollit edhe një klub të mundjes. Dhe ai klubi mundjes u shtrante në shkollë, do më thonë në krye një sallë, një klasë, i kanë shtru ato tapet. Do më thonë po improvizume, sepse në gjithë me shkollën vetë se ka nisë ndërtimi dhe këtë gjana tjera, po ka me jetë ashtu që shkanë shku punë të nasi zakonisht, edhe këna shku me postorje, edhe mas një 2-3 jave, ose në shtani muje, në thira i personit të rënë, në thotë, hej, punimet kanë fillu dhe kanë përfundu, pas nësë këna bo asketik, në thjesht e këna kalëzu ku poshtrujnë, në thanë qëfar kushte, edhe kishën rezultate. Kishën e realitetit po, që. Edhe kishën rezultate që ka qenë shumë interesant, edhe dhe më thonë kjo ka qenë një farlit presioni për ata kontrakt, kush do që kanë ministria, kush do që ka qenë, sepse na e na morë vesh me klubin, si me marë në atë rastas me bërë në atë kritikën, sepse e dinim që 2-3 vjetë vesh se nuk shkonim punë, edhe ka ndodhë shumë rase tila, dhe më thonë, madje kam edhe kolegë që me një intervjist, me një qëka ja kanë gjithë edhe klubin, një ekslejtari, kështë që për veti, nuk kam në e kështu për veti se në njëherë, dhe më thonë, ta sportista, e di nëse ose do të me di që pa media, jo pa jo nëse për një emë, pa media nuk mujnë edhe me mëri qatë emën që e kanë kështë, që do të me di të ata vetë me konë falënderus ndaj vetës, ndaj tyne që kanë postore me ta. Gramos, diçka që i kera pishman, ose a ka diçka që të kam bëk të pik, që nuk e ke bo? Jo, sepse mendoj që gjithë veprim që e bën njeri, jo do më thonë, është ka një arsye, edhepse momentalisht më të dalë keqë, herdo kur do barazohen gjerat, thjesht nuk mendoj që duhet mu po pishman në njerë, sepse shpërblesh pas taj, ose nuk është diçka që duhet mi kushtu, sepse njerëz jemi, se cili prej njerë gaban. Po do më thonë nëse fillon me metë me u fokusu vetëm qatë gabim, të kur s'ki me jetë për para. Kjo është njëra prej arsye, pëse nuk kjom pishman, do më thonë, për arsye. Pengu më i matë, Jone? Më i me thonë që është që halosë o marë pjesë me në nëngjare se olimpiada, se kampionat e vërpjan, për me ne zyrtarisht me punë, se unë jem e kom qefë kështu protokollin, për shumë dhe di që olimpiada e ka sakte dhe të jedinim i kumë bashkë në programin gjizit, jem prej më stëmi vetëmi, po kur nuk më ngu programin gjizit, përse s'kom pos në shta kjerë me orë dhe këtë, po gjithë mundi më ka pos edin prezentu si kryesor, si ka dollë gjumi, ose kolegë tjerë që s'ka mund më shu. Më thonë, për momentin, në kësha pos qef me konë njëherë në kryet dhe tyres në një olimpiad ose kampionat evropian ose botru në futbol. Në thonë, që ato synoj me pos që një pjesë civis tem, si pjesë e gazetare dhe që mbetet më po akme mujtë me realizu. Pjesë tjera, në thonë, kom pos fatin... është diska që më mendoj që shumë shpejt këmë të realizu. Kom pos fatin, për shambull, prej punës me i taku ose me i pa prej ofër, dy prej tre futbolistën dhe nëjë matë mirë në gjitha kurave është Cristiano Ronaldo dhe Neymar edhe matë mirë në s'ko mujtë halon me po dhe me thonë mesin gjallë, lajë dhe me thonë për ndryshe ke po dhe zhegrovën këta, s'du shkëto, jenë rritë në Kosovë pa tjetër zhegrovën amirën e krej tjerë dhe me thonë po flasë në aspektin kështu global me ne që qëto dy sene ose njona për këtyneve ma kështë plëcua dhe me thonë si vinë ta. Okej, Gramos? Është shumë më thjeshtë, e thjeshtë. Së është edhe që thjeshtë, po me po Kosovën në ndonjë nëngjarje futbolistike të malë, dhe më thonë qoftë në ndonjë evropian, apo në ndonjë botëror, mënej që është diçka e arreqme. është diçka e arreqme, që mund të ndodhë, më thonë, në të ardhmen. Nuk e kam dyshimin më dvogën.
Okej. Frika më e madhe në jetë? Se po besoj tash edhe joni ka ndru këtë mënyrën e të menduarit pasi që është po edhe babë, po besoj që ka ndryshu shumë gjana sa i përket. Normal, gjatë mendimit po... Edhe prioriteteve, sigurisht. Po, së diskutohet të edhe në ma mirë se të dyfesh me obligime ma shumë, po... Së po di, normal, frika ma e madhe me nëjë që është mësë me pos shëndet, në më nëjë që kresurë, sepse pa ato, dhe më në ka njerë njeri thjesht futën një farë zone të mendumit negative dhe vjen mendime ndryshme, në më nëjë që ka është mësë me të përnu shneta, me thonë kështë ma trash për tjera, nuk kam nëjë, nuk jem që tukna për shamë për aeroplanet, ose nëjë zanë, së po di, kështë për ty në fobive, po që kjo është kryesore, normal me pos shëndetin edhe familjarët edhe mishtë e mi dheri sa është e mëqme. Gramos, në do një fobi me që edhe Joni e përmeni? Fobi, jo, nuk kom do një fobi. Okej. Prej gjatë me të ne, se në shasë në televizor, gjatë me është e kesh. Këko fobi mu quherët. Ja, jo më kënë 7 vjetë. Ja, shumë i herë shumë i kënë 7 vjetë. A të dekorojmë edhe Gramosin me një letër? Jo, jo, jo. Që ta një mujna pak, me të këshinu? U, fakt e paske. Me mëj paske. Diska me mëj e pash një farë manipulimi nëse s'ka për i keq aty. Malter, që kemë malter në shëngjim. Master, malter, mini, mol, musak, maltretim, manipulim, memorandum. A një se që aty me jonin, nuk o që... është ma e letë ose ma e fështirë. Që për tani mëjë, shumë njerës dhe kryin masterin, këso. Për me nëjë heqë të maltretime që për nëjë bënë komptarë e Kosovës, duhet një mini master me kry, edhe pak malter për bim shilë do bira. Edhe atërë është mirë me bu një memorandum mes institucionit lojtarë dhe shikust, që me pas një mini sukses. Ma mirë së në vile, mu i me pranu që ma mirë së në e bune. Po fjallë të kështë gjithë ma mirë ala. Ju, besëm që ju, edhe këj i patë pështirave që saherë që pëllidhët diska me komptarën edhe me sportin. Inspirem është, është inspirem. Po dorën po, dorën a fjerë nga gjatë. Shpet e ka kry storin. Shumë shpet. Letë vjenë letë punon që ty me ty bashkë, pëse jo. Nështë atë kështë ndimu me të asistu në në video ose intervista. Me bajt nëj kabel, kësha mujt me të krypun. Mirë. Jone, ty t'lam pa këtë pyqen me spes, ose pyqen pak ma kështu pikante që i kemi. Ani me që se ha spetën. Po s'ken shumë të djeksta, rajnë, është jo. Që? Oh, e s'prasta? Pa spes është një. Vesh, Jone, ka kësi fatit. Ajde. Që edhe një. Para me ndohë. Kjo nga mozit, cila është gjera me që të dëshme. A, e shti në prapë mbrana? Po, e kjo këti të gjos, po. E treta e vërteta. Ajde, treta e vërteta. Ajde. Në është anë një. Pjene një shumë e rondi. Shtash. Kënga me keshe që këni dëgjuar në të njerë. Që kjo që e kënu në pak ma herët, që kjo nusja e... Që shë pa demnin. Me diritonin diqka? Po dhe, përhajt këtë nusja Saranda, dhe me thonë kjo është konga ma e keqë që e këmë një me erë njëtë. Lërësimi jo ti. Shumë e keqë është, besëm që është, dhe me thonë kjo konga zbën asë mëngu. Kjo jonë është bo shumë virale. Shumë virale, gjithë shka po bëtë nga virale, dhe shumë mirë në paskarohë që kjo piti ka dhe kjo këngë tjera, po që kjo është që po ta më në notën të rumë një Po mëj për momentin atë në kështë të me veç kjo është tashje për mene bashkë kështë që është bua dhe trend në TikTok që kjo është favor nëmër një dhe më për të keshë mi e për dorën. Gramos, për ty, a kona i kongë që... Jo, në nuk përgjizna. Si ka ro pythja. Si më ka ro kjo pythja më vjeketë që. Po, s'ko lidhje. Mu po më interesën me dita, a kona i kongë që ty nuk peqen as pak, po që realisht dë gjohët. Ose merë dhe shumë klikime, që ka vëmendje shumë të madhe. Paj me siguri ka, po nuk është që kom shumë... Dë me dhe nuk është që dë gjoj shumë në përjetë që përmendje edhe jo në TikTok-un e këtu. Hajde, ti kursej pak, dhe me dhe nështë ti kom franceze, cila
pa dal për për krajet kombëtarës Francës 98-ën, ajo kohë skandaloze, domethënë. Ajo është dështa më e keqja ever. Do më thonë shkove për te kufive, zdeshte me lëndu ose me... Edhe edhe Shqipnisë është, qëtash për kampionatë evropian nuk unë shumë e da për menimin ta. Edhe përse si jam në harë, më zbunë asë një kolikë që merë malin me bu analiza për gjithë shka, po... Nejse është preferencë jotja, thjeshtë nuk pëlqen përveshin tam, që thash ai synthesizeri që atë kongë se kësha lujtë, s'ke sha mujtë me lujtë ato. Mirë, jo një intervista jote ma e keqe? Dëtë me përmenë edhe njerëna, a qysh? Nuk po di, bre. S'ke sha thonë ma e keqe, po që ka qenë kështu pak interesant, edhe që ka bu kështu... Jo buj, po... Gjuje me Gramosin, intervista me Gramosin. U konë shumë e mirë se u konë epizodin 9 dhe këna lije dhe u konë podcast-e shumë e mirë, po e pata bu një historie me një teniste që jetën në Graçanicë këto. Ajo ka pas pranu me lujtë për Kosovën, edhe në fakt garekep në garët e Kosovës, edhe më konë i pare që e pata intervistu. Nuk u konë kjo, dhe më thonë, e ka pas një farë impaktit keshë nështë ta për familjarët e tyne. Shkojnë e bëj një intervjist me ta, mërime me gjithë, më thonë, lidhen edhe gjanat, bëj intervjist me ta, me trenerin, e saj edhe ajo vetë thë, dhe më thonë, të regën që du me lujt, atër e 17 vjeqare, du me lujt për ose në turnit Kosovës edhe me paracit Kosovën, edhe dele e tash intervjista një YouTube, lajmin që këna bo e tjere tjere, mas 2-3 dite, e shënë intervjist kësharë një medium, dhe më thonë, prej Serbis, sepse kjo ka qenë është sërbe, edhe vjen një medium i Serbis në shpinë, në shtëpinë e këtyne, edhe e këshën bu panikë, që shpi bënë telefoni, pe thirën, pe bujnë presion, në në qika 6-17 vjeqare, u pa tani, edhe pse asë njerë nuk kanë kontaktu në fakt, ju që u pa tani kesh, po ideja jam u kun, ajo ka full vetë, nuk i këmë thonë në përfaco Kosovë nëse dhe qka ati, po ideja jam u kun me kalëzu paka shumë që edhe minoritetet dëshirojnë më integru, të pak në qatë formë e këna ndërtu edhe storin. Po mas një atë qështu 3-4 ditë ndodhe që edhe pa ta po qatë kërnik, dhe në thonë qysh e inskenun, po i bujnë shumë presjan, jo prindi, jo tash hajde për dënë Serbia me marë, me përfatsu atje, hajde me tu në Beograd e tjere tjere. Në thonë, qysh me thonë një pjesë që më ka dokë shumë interesant, se jo me konsideru të keqë, zakonisht edhe njëna mëndu me gjithë qka pak me interesant kur kena bu, a një që smy me harru, bilin nështë edhe e nakun bash në kampionat evropian, nëse vëtrur e kena thirë një mësafer, pa me përmen emnin. Qësë që shumë, se jo? U konë keqë, jo këj treneri, ndimë si treneri Lopet që ka qenë, se... Suat? Synoj. Okej. Ta shmëste ase, po e di që nga patë përmtu që vjenë, edhe u konë pëjtë vetmeve, dhe me thonë që nga patë dështu, nga e patë më logari që vjenë, edhe asë e ka qelë telefonin, asë s'ka thonë zvi, asë kur gjëheqë, asë dhe me thonë në këna qua dhe mesaj, po vina po të marim edhe krejtë në regull, edhe më thonë, dhe me thonë, hyqëve s'ka ardha se ka qelë telefonin, asë. Kjo kënë, do me thëmë, pëj trollave që nëherë në këna dështu në atë. Ama ka pas edhe rastet tila, po s'po përmendjejmë emra, pak të nënë s'po përmendjejmë emra, që ka ndodhë me thëmë në momentin e fundit ose minutat e fundit që veç e ka nëllë telefonin edhe valen në qenë. Unë e këmë pas një, në ashtan për në mes dipse një përparësi, kanë qenë do, dhe personore që s'deshin marë për x njeri në është aty, e ma leshin diqyushat para dire, të rëtë se ty të nga në atëm. Se ti djali mirë. Po, shumë djali mirë. Joni djali mirë. Ty të nga në edhe vishën shumë shpesh, edhe bileo bëshën vish për hodër ti në këmarë, se si shalë. A shkjo që më ka ndonë, kërës më ka ndonë, është ta, s'kena mujtë me realizu storin, ka në thonë zvijë, se diqka ka dështu, këna bu diqka tjetër, po me thonë po, edhe masa ne mësë me orë, sëpse të logaritë e bën paralemrimin, të pak të në me ta qëjtë telefonë me thonë, hej, mësëm për nga se s'po vi. Ose më ka ndodhë diqka, ose kam... Pikërësht, pikërësht. Muj me qenë prezente. Gjësë se si po du me jam bu një pytje Gramosit, edhe me më tregu se si pas Gramosit, edhe emër të t'lutna, nuk shkan nga kjo studio pa emër, lojtari më i dobët i të gjitha kohrave. Kosovë, Shqipëri, po ta letaj pak. Më i dobët? Po. Një listë madhe me ta. Jo, tash...
Po besoj që lasë kemi pas në një që nuk u konë nivel me tjertë, kemi pas më të mirë, po qa që dëbët s'kemi pas. Kështu që po vjen keq, po s'po mëj me ta nëzirë në jamën. Jo që nuk po du, po okay. Nuk po ka. Mirë. Lojtari më i mirë i gjitha kohërave? Në këtë botën, a? Jo, jo. Shqip falës. Shqiptar. E tash... Deri më tani. I gjitha kohërave. Deri më tani. Deri më tani, do më thonë mund me qenë dikush që është ende duke luajtur. Pajarritjet e Granit Gjokës, do më thonë momentalisht janë t'jasht zakonshme. Sukseset e Gjerdan Shaqirit. Leadership i Lorikcanës. Ka shumë emra për me u vequ vetëm një. Ashtë nuk po du me përmen babajnë, sepse lidhët famë. Ato nuk du me hi në atë pjesë. Rizalushta nëse shkojmë që shqiptari parë me Juventusin. Panajot Pano në Shqipëri, ka shumë liste gjatë që i përmban dhe më nështë gjitha këtu emra. Edhe është mirë që, është shumë e mirë që zgjeru kjo listë. Sepse i bjen që dhe më thonë shqiptarët po ecin për para dhe po kanë suksese. Kjo është diçka shumë pozitive. Jone, po për ty, lojtari ma i dëpët edhe ma i mire? Ma i dëpëti... Si pas ti, gjithmonë, është është menimi ëtë, ju pëse... Si një analist i rrë. Në më thonë, do të me përshikë të edhe komtarën, apo? Po. Të dyja komtarën. Unë e këmë bëhë dhe një kritikë, në fakt, për mu në këto videot e fundit, menej që prej ndeshës me Maqedoninë, me gjithë respektin për kontributin që e ka jepë, Fidan Aliti do është më pensionu edhe krej qëto që e ka bëhë ndeshët e fundit për mu e mërinë që të listën, të më thonë, në top listë për këtë pjesë, në më thonë, falënderit që ka qenë, falënderit për kontributin, po do të me ditë edhe futbolista që e ka një cikël që përfundon. Po, e sa i përket lojtarëve të gjitha kohërave shqiptarë, mënyrë që është edhe për mua një listë e ngjashme si me Gramosin, unë nuk e kam pas fatin për shkak që jam i ri, do të them me pa fatin vogël, po veprat e tij në fushë dhe jashtë fushës flasin vetëm, do të them s'kemi çfarë të fol, besoj që është e pa diskutueshme kjo pjesë, po që edhe këta që tashmë janë duke luajtur, për shkakun mendoj që arritje të jashtëzakonshme ka dhe Granit Gjoka, Lorik Cona, po ashtu që përmendëm. Edon Zhegrova, ato përpresim hala. Po, se është, do me thonë, yllë duke shkëllqyër edhe më tukje. Në procese sipër. Në procese sipër, aj të shpesuim se ju me konë në top 3 shëtëtyne që i kemi përmend, po unë isha, do me thonë, kështu në ato që ka bujnë edhe në fusha dhe jashta fushës, edhe aja që ka bu Indiri Fadil Vukri, definitivisht jo pëse është Gramosi këtu, s'kem qka diskutujme atë unë, ka thuj edhe regulore të UEFA-s në aspektin që pranu një shtetë që së kun as në KB, as në mëllon madhështia ti u kun kretit. Po për i kam i thuj regulore të? Pa tjetër, veqërën qëfar raste. Në thonë, kuda që të shkesh, sidomos generata që kam për cilë futbolin në kun, në ishë Jugoslavi që ka qenë një ligë shumë e fort, dhe në thonë, edhim për kontributin dhe gjithë shka ka ndohë, fatkecisht atër shteti atër shumë i ka posë dhe regula, sepse besoj që i këshumë posë edhe në ligat edhe matë njohura, dhe më thonë, evropiane, po ka qenë një farë regulli, nëse zgavej dhe në moshën 24 vjeqare, 27 vjeqare, pro nuk kanë gudzu me dalë jashtë. Pa, e kemi shërbimi në shtarë. Po, në mëndon kanë qenë këto regulat e shtetë atashmë. Këtë pasaj që ato që e përmendëm ma herë që gjithdo lojtar e ka edhe atë... A fatin, sa mënët me lujtë edhe atër kanë qenë edhe kushtet tjera, po nësare flasë dhe në vedës që e këmë po, më krejtë në gjanë në stilin e Sergio Aguero, në stilin e mënyrës që shkallit futbol, në ato që e këmë po. Mirë, edhe një pytje me spec për Gramosin, deti më i keq që e ke pas gjatë këtyre viteve? Normal që s'kallë zënë emna këtë e kitë. Ja, ja, të manë puna, jo, nuk e kërkojmë. Në s'kallë zënë që ka ndohë, asë në e kësha, edhe në kësha posë që e me ditë. S'kallë zënë që ka ndohë. S'kum pas dejtë. Të keq për menet. Gjësë mund i rezervuar, të më thonë, në përgjizje të ti. Tash interpretimin për jollu juve. Po dhe s'ka pas dejt keq, po dhe në hëmë. S'ke pas dejt keq. Dejt, s'kum pas dejt. Tash interpretimin pjesën tjetër për jollu juve. Në la për të dëshiruar. Mirë. Unë e për vete... Apo në me kalzu, një me grutam që e këm pas. Po,
Për një përvjetor, për një përvjetor, për më shumë. Ja, edhe kom e këshqyr që t'jes. Për një përvjetorve tonë, dhe onë, para se më martu, zdi që kam qëj, kështë dhe thashaj dhe përshkuj në të sylat. Më qëpë që bapa me ongër, kërë këna buën. Fillem, në ashtë ta viti dytë. Edhe që të në kërëm, po, që bapa. Do dhënë të sylla për Shën Valentin. Po, për Shën Valentin ose për kërë këna bu 2 vjeta në esan. Për për vjetë. Kërë këna njës me kalu, që thunë. Edhe që që kam i pritë këtë ftesën tonë e jonë? Gjithë ma përmenë, që është këna shku më ngërë që bava, zdi pëse më ka tek, që bava më shku më ngërë. Qërë masi ke, masi ke mbjetë unë që bava, vesë pas ke bukë. Këmë edhe test, ha, test me këshyrë. A më dëmë edhe në qebapa edhe në salmon, edhe në dy atë në këshirë. Kështë që shkjo kënë që gjithë mund ma përmenu atë këtu, atë më këtë që unë njerë të sinë. A ma interesant kjo, do më thonë. Shumë i te e mirë kjo edhe për tjetë. Po edhe, në dyqysh atë në pak edhe test që bapë. Gruan ose, do më thonë. Gjithë me kjepë, me sena, atë në kështë më... Me bombardu mirë. Me bombardu mirë. Po, këmë kalu që pëdo testën edhe... Kjo kënë në është adeti ma e kesh për të se jo për musë. Jo për të jo, nuk të shëj, ti e knoqët, të hongër, të pinë, rego, ajran. Të nëtë. Jona Jeti, Gramoz Vokli, falimderit shumë, kuhave shë fluturoj. Falimderit për gjitha këto përgjigjet, në shta cinqerta që i patët në emision. Edhe gjithë këtë biset super relaksuse që ishte. Falimderit për ftesën, edhe suksesë. Unë nuk e di që shu në ditë jo, po unë për veti e shiova edhe u knaqe. Unë e te për mirë, unë shumë kënë dika mësafer me mujë, kështë që falimderit shumë që më keftu. Falimderit. Edhe këna kalu shumë mirë. Falimderit, shumë suksese, Gramoz edhe Jona Jeti. Falimderit edhe gjithë shikuzve që ishit me ne deri në këtë qaste. Unë ju lëtë ta kem nesën për mangoa ora 10:30, deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Duka Gjini. Mirëmbeqit. Ky emision mundësohet nga Kolegji Univerzum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Univerzum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke ju mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandeze lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 € në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë.